Konsulata italiane e nderit në Gjirokastër në bashkëpunim me drejtorin arsimor e Gjirokastër, drejtorin e shkullave, Koto Hoxhi dhe Urani Rumbo organizuan takimin të fumetistit italian, autori libra me ilustrime, Alessandro Barrociani, me nxënës së seksioneve europiane ku studiohet italisht. Iniciativa është një bashkëpunim me Institutin Italian të Kulturës në Tiranë, zyrës për shkollat në ambasadën italiane në Tiranë, konsulatën e përgjithshme të Italisë në Florë dhe konsulatën e nderit të Gjirokastër. Iniciativa është në vazhdim të aktiviteteve që organizuan edhe para një viti me këto klasa. Prezent ishte shkrimtari italian për fëmijë Roberto Piumini. Aktiviteti i programuar tregon interesim në institucione italiane për seksionet europiane të gjysmës italiane pranë dy shkollave të qytetit të Gjirokastrës. Seksionet europiane funksionojnë me shumë sukses prej dy vitesh në dy shkollat, nëntëvjeçare Koto Hoxhi dhe Urani Rumbo të qytetit të Gjirokastrës. Nxënësit që frekuentojnë këto klasa janë nga më cilësorët në mësime, por dhe aktivitetet e shkollore janë një pjesë e rëndësishme në këto klasa. Përveç orëve të programuara të gjuhës italiane, në klasa zhvillohet edhe orë speciale për gjuhën dhe kulturën në kujdesin e mësuesve dhe lektorëve italian. Buongiorno, oggi siamo a Gjirokastro. Mirëdita, sot kemi ardhur në qytetin e Gjirokastrës me një iniciativë të mbështetur nga Instituti Italian i Kulturës dhe nga ambasada italiane në Tiranë. Sot kemi prezent shkrimtarin italian Alessandro Barrociani, i cili në Itali ai ka filluar si dizenjues i librave për fëmijë. Faktikisht ai ka ilustruar edhe librin e shkrimtarit që ka qenë 10 në Gjirokastër, Roberto Piumini, pra ka qenë një nga dizenjatorët e librave të tij. Në këtë periudhë është i njohur për ta shtuquajturën graphic novel. Në fakt ai ka marrë dhe iniciativa të tjera në Florë, i cili do të jetë prezent nesër, ka vizatuar një bluz për qytetin e Valonës. Para se të vinte në Gjirokastër, ka qenë në Shkodër, në Elbasan dhe në Tiranë. Kemi menduar që të vemi pothuajse në qytetet kryesore të Shqipërisë. Fumetisti Alessandro Barrociani punon në Milano si grafist dhe ilustrues. Ka realizuar shumë fushata publiciteti për agjensitë rëndësishme italiane. Është autor librash për fëmijë dhe i tre librave me ilustrime. Alessandro Barrociani komunikoi me fëmijët Gjirokastrit dhe u tregoi atyre se si lindin dhe zhvillohen historitë me ilustrime dhe se si në dekadën e fundit ato kanë krijuar një interes të madh. Iniciativa janë iniciativa që mbështeten nga Konsulata Italiane e Nderit në bashkëpunim me Konsulatën e Përgjithshme në Florë, por dhe me Ambasadën Italiane dhe Institutin Italian të Kulturës. Ky është shkrimtari i dytë italian që për fëmijë që vjen në Gjirokastër dhe pikërisht në klasat ku studiohet gjuha italiane sipas seksioneve europiane të gjuhëshe dhe kjo tregon vëmendjen që kanë institucionet italiane për sa i përket këtyre klasave, të cilat janë, do të thoja, sot në Gjirokastër një sukses. Është viti i dytë, janë mbi 100 nxënës në 5 klasa në Koto Hoxhi dhe në Urani Rumbo, që me sukses po përballojnë do thoja të gjitha leksionet e gjuhës dhe të kulturës italiane. Dhe pikërisht shkrimtari i sotëm, Alessandro Barrociani, që ka ardhur në kujdesin e Institutit Italian të Kulturës, është pikërisht për të krijuar orë ekstra për fëmijët e klasave evropiane me leksione të kulturës, por edhe të librave me ilustrime, që është një traditë e re, do të thoja, për vendin tonë. Dhe në të ardhmen do të vazhdojnë aktivitetet në mbështetje të këtyre klasave për të arritur, do të thoja, tek klasat bilingve në liceun Asimzeneli, që është dhe dëshira e familjeve dhe prindërve të këtyre fëmijëve që sot frekuentojnë këto klasa europiane.